Vendimi i listës për rregullimin e çmimeve të produkteve medicinale, i cili para 3 javë hyri në fuqi me vendim të Ministrisë së Shëndetësisë, e që javën e shkuar u anulua nga pokjo ministri, ka nxitur reagime në Komisionin për Shëndetësi e Mirëqenie Sociale. Antarët e komisionit pretendojnë se anulimi është bërë për interesa personale financiare. Nuk duhet kaloj kështu në heshtje në kuptimin e saj, ne do të mundohemi sa të marrim ato që ka në interesojnë për juve, po do të kërkojmë përgjigje në vazhdimësi. Kam pas amandament ku kam kërkuar që në komision të jenë përfasues jo vetëm të emëruar nga ministri, po të jenë ex officio sipas detyrës zyrtare. Sipas antarit tjetër të komisionit nga radhët e AK-s, Shemseddin Dreshaj, ka pasur mangësi në hartimin e këtij ligji. Dhe praktikisht kthehemi prapë në pozitën zero ku kemi qenë para se me u marrë ky vendim, pra para datës 15 maj. Nga ana tjetër, Virtyte Krasniqin nga Agjencia e Kosovës për Produkte dhe Pajisje Medicinale, tasi duhet sërish të rishikohet lista e çmimeve të barnave. Deri tash komisioni ka punuar në kohë rekorde, krahasim sa të vonshëm jemi me procesin e këtij implementimi të ligjit. Lidhur me këtë akt normativ, i cili ka për qëllim kursimin e gjepit të qytetarëve dhe mbrojtjen e tyre nga abuzimet me çmime të larta për barna, ATV-ja ka pyetur edhe Ministrinë e Shëndetësisë për arsyet e anulimit të tij, por deri në këto momente nuk kanë dhënë ndonjë sqarim.